كيتي مرسل. الحمد لله. كيتي سبري كيتي مرسل. Si e kemi parapor, dhe më thonë, programi. Kjo është skenaristi, këtë. Në është me fillu, a zëmë, në kështë e bëllë, për janë të konë afazi këto. Afazi të cilë, pak me një. Zëbana me folë për afazi të. Të konë afazi, do të Korani, me a fillu, fjala, ma e mirë, edhe ma e vërtetë. Pastaj, fjallët e tonë. A banë që shtafës? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Fa in asatum falaha. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم من يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمهونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله الله شكرك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار لزر تندروار جلموشا أفردهم اللهون إتسلي نكا زجير ذا نكا بو مسلمان أفردهم اللهون چه نكا بو إفتار تليبري تشين تتي قرآنت ألوسم اللهون që të nabën prej ndjekësve të sinqert të Kur'anit. Të jetojmë me te, të mësojmë atë, të edukohemi me te, dhe të vdesim me te. Që pastaj, të nabot jetë e varit e begatshme me te, dhe të arim gradat larta në gjennet me te. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton adhurim veç Allahut Dhul Gjelal, i cili është një par i varë dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargun e pejgamberis. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë vur, mi familjet i të pasrë të ndershme, mi shok e ti fisnik dhe të sinqert,
dhe me gjithë ata që sinqerisht ecin hapave të tjera të tij deri në ditën e gjykimit. E filluam këtë tubim me fjalët më të mira që ekzistojnë në fytyrën e tokës, që nga krijimi i gjithësisë deri në shkatërimin e saj. Është fjala Allahut Dhul Jalal, fjala e të madhit Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe e falëndrojmë për zemërsisht Hafizin e ri, Hafiz Amirin, i cili erdh dhe nderoj këtë tubim, dhe duhet të gjithë na të ndihemi të nderuar kur në mesin ton kemi një hafiz. Dhe ne sot, fatkesisht, populli jon musliman, këtu të na, konkretisht, nuk din me vlerësue vlerën e madhe që ja ka dhonë Allahu i madhërishëm njeriut i cili ka arritë sukses që ta nxe në mendjen e ti, që ta shtin në kujtesën e ti, memorin e ti, tër librin e Allahut, që nga faqja e parë deri në faqen e fundit. Para mendoni momentet në jetë që na i shohim vazhdimisht. Del një këngëtar, fiton famë publicitet, e bën një koncert me pare, paguin tri ton, vajzat tona, edhe mbushin salë. Vjen një aktor me famë, mbushet salë. Vjen dikush që prallat të regon, mbushet salë. Vjen dikush që të gënjen për para syve to, që ti e dinë se të të rajnë, mbushet sala. Vjen njeri që të tregon fjalët e Allahut, më të vërtetat, të cilat japin kuptim jetës, të cilat japin gjallëri jetës, të cilat jetën e bëjnë të vërtet, për ndryshe nuk ka jetë. Aty nuk e gjenë, ai njeri atë respekt edhe atë nderim të duhet. Jo rastisht, Allahu subhanahu wa ta'ala, librin e ti e ka emërtuar shpirt, kur thot, o këdhalika e uhajna i lejke ruhan min emrina, ma kun të tedri me l'kitabu wal iman, o lakin gja annahu nuren, nehdi bihin men nëshau ila siratin mustaqim. Shikoni? Përshkrim më të bukur, më të cakt, më të vërtet se kjo, për Kur'anin këmë të gjesh. Thot, ne kështu, ty o Muhammed, ta shpallëm shpirtin. Ti nuk e di e maharës ç'është libri e as besimi. Po Allahu të zgjodhi, edhe të bëri pejgamber dhe ta dha shpallën. Por na këtë libër e bërëm dritë, me cilin udhëzojmë atë që dojmë në rrugën e drejtë. Dy emërtime, shpirt dhe drit. Edhe pa këto dy elemente nuk ka mundësi me jetu njëriu. Njëriu pa shpirt e mundet me jetu. Së mundet me jetu. Është kufom, është gjenaze. është trup i palavishëm. Nuk mundet dhe më dhonë me përfitu nga aj, as tjerët për atë. Thotë gjenaze. Edhe njerëzimi, pa Kur'an, është i vdekur. Nuk ka jetë. Ta shdikush ka me dhe nosë, pa të pohan, po pin, levizin, shpin. Kuptimi është nuk ka jetë të vërtet, nuk ka jetë të lezetshme, nuk ka jetë të knatshme, nuk ka jetë me plot kuptimin e fjallës jetë. Po, haj, hanë dhe pin. Mirë po, jetë e ti nuk e ka gjallërin, si kurse e ka jetë e ti që jeton me Kur'an. Andaj pa Kur'an nuk kemi jetë të vërtetë. Edhe shoqëritë e ndryshme të njerëzimit, përderisa e respektojnë dhe ndrojnë Kur'anin, ecin përpara edhe përfitojnë edhe në rrafshin material, shkencor, industrial, teknologjik, po edhe në rrafshin shpirtëror, moral, social, human e kështu me radhë. Sepse dikush për neve, ma gjepset,
mashtrohet me atë që e shef, dhe thot, nga jashtë. Një ditë, në pazar i bleta do molla. Shonë të bukra nga jashtë. Njëra për tyre mollave, kure prejta për gjysëm, ishte konë mrenda për mrenda, kretë e kalbun. Nga jashtë ishte vizlonte, shkëlqente, shëndriste. Mirë po, kure prejnë për mesi, ishte i kalbë mrena. Kështu është zhvillimi teknologjik, industrial, në munges të zhvillimi shpirtnor, moral. Edhe ne, tri, sidomos, habitën dhe ma gjepsin kur e shohin një zhvillim teknik, teknologjik, industrial, dhe nuk deportojnë pak ma thellë, ta shohin qka është pas. Kur del pas, është e kaltë. Mungon zhvillimi shpirtnor, moral, human, e kështu më rafë. Në Kur'anit të jep kuptimin e vërtetë se i bën balansin mes të gjithave. Edhe asaj që është materiale, edhe asaj që është shpirtnore. Edhe asaj që është shkencore, edhe asaj që është fetare. Edhe asaj që është, do thot, zhvillim teknologjik, industrial, edhe asaj që është zhvillim moral e social, e human. Edhe vetëm kështu kuptimi, arrit kuptimi i vërtetë dhe i plot i jetës. Përshkrimi i dytë është tazëm se tash ti u qove në kom. Jetë trup, tërë shpirti, fillon me lëviz. Mirë po, nëse është jeta tërë, nësë mund është me lëviz. A keni po tash për që mëldimër edhe ndovë mund nalë rrimë a shpesh. Edhe së qëllon, as qirin shtëpi, së qëllon, as lomë shtëpi, as fanar. Edhe ti du një kod gjatë, dhe të adaptohesh në tërë. Nuk shef ka me lëviz, nalësh, ullësh. E se duan gjithë të fitojnë, shpëtojnë, se ata e kanë një shkrepës në gjepë ata, edhe bëjnë dritë, apë shef, pas ka fajtë edhe pi duhonit. Klumët ata. Si të qoftë, dhe të kur ti donë të lëvizisht, kërkon qka dritë. Dhe jo asishtë Allahu Dhuljelal e ka krijuar sistemin, gjithë botën, në këtë formë. Edhe thuhet çka sistemi diellor. Planetet gravitojnë rreth diellit. Qarkullojnë rreth diellit. Pse? Se marrin dritë nga dielli edhe me të jetohet. Për shembull tokë normalisht puna e Hënës e Marsit janë gjëra që studiohen tash për shkencëtarëve ka mundësi me u jetu në tas ka mundësi. Po edhe në tokë do të jetohet ku? Atje ku ka dritë, ku ka ditë. Në vendet që ka vetëm natë, është shumë vështirë dhe shumë pak ka banorë. Andë zakonisht në atë mesin e botës, që quhet dhe më thonë ajo pjesa e ekuatorit dhe më thonë, aty ki shumicin e popullatës që jeton. Pjesët e polit verjor dhe më thonë, ose polit jugor, ki shumë pak njërës. Pse atje është ajo, dhe më thonë, 6 mujë dimën, 6 mujë verë, ose 6 mujë ditë, 6 mujë natë. Edhe, ku ka dritë dhe më thonë jetohet. Edhe shumë procese biologike edhe shumë procese normale tjetës nuk zhvillon pa dritë. Që nuk mund me pas jetë pa dritë. Nuk mund me qenë dobishëm e dobishme jeta pa dritë. Kështu është jeta pa Kur'an. Kështu është jeta pa Kur'an. Dhe për këtë shkak dhe më thonë është prej dhuratave të mëdhaja të Allahu Dhuljelal kur në mesin tonë dhe të bënë prej fëmijëve tonë, prej djemëve tonë, prej vëllezërve tonë, prej vajzave tona, prej motrave tona, njerëz që ja kushtojnë Kur'anit një kohë të rëndësishme të jetës vetë, a një vjet, a dy, a tre, a katër, së është më rëndësi sa. Po ai duhet një kushtu kësaj që me fillue nga faqe e parë e me përfundër të faqe e fundë. Me konë se një musliman është arab, edhe ka gjuhën e vetë, edhe kuptona që e lexon, e ka ma letë. Ama një jo arab, si Hafiz Amiri për shembull, shqiptar, a e ka ma vështirë, se e lexon nuk e kupton. Andaj, une për vetë e thamë, se vetë fakti, që... Selam aleikum. Aleikum selam. Bismillah.
Mirë se keni ardhur. Allah rrezikoft. Mirë, kam të mirë, ju jeni mirë. Ka ndalë shumë. Të na falni ose Allah rrezikoft. Unë them se një jo arab me imsu 600 faqe për menç, kjo është mucize në vetë, është mrekullin në vetë e Kur'anit. Merë cilën dhe është libër, gjuhë shqipe që e menë libër, 600 faqe, dhe mësoje, prej në fillim, deri në fund, shkojnë për shkojnë. Une nuk di Allah që dikosh do më thonë, din për menç 600 faqe në një libër, shkojnë për shkojnë. Mirë po, ka shumë afëzlar, me qindra, me mija, me dhjetra mija, me qindra mija, ma dje, jo Arab, që e din Kur'anin, ndoshta edhe ma mirë se vetë Arab. E kush e bërit mund shme, këti fmiut, për shumë, se tash afëzamire Allah rrujt 15 vjeqar, ka afëzlar 9 vjeqar. Jo Arab po flasë, se ka afëzlar Arab edhe 6 vjeqar. Sa ka fillu me folë. Prej tyre, do më dhomë, për me përmenit, prej tyre, ka qenë imam Shafiu, rahimullahu ta. A i 6 vjetë është bëha hafazi Kur'anit. Edhe kështu ka qenë edukimi i muslimanve të parë. Ibn Abasi, radiallaha anuma, të regon imam Bukhariu, në sajmën i tjeqka, thot, Ibn Abasi, kur ka vdek, për nga meri, së rëllasin, ka pas 13 vjetë. Thot, kam suar, në kohën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam surat i thuhet al-muhkamat ose al-mufassalat. Cilat janë nga sura al-Qaf deri në fund Kur'anit. Do si fëmi 13 vjeçar. Fakish më pak se 13 vjeçar se ku ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pasur 13 vjeç. Edhe kështu ulemat përpara i kanë dhënë rëndësi të madhe Kur'anit që në fëmijëri ta mësojnë Kur'anin. Edhe habit është i kur i shef sot në për kurset të shumë të ndryshme të botës, fëmi se si lëshohën edhe vërsullën e për të ubimet edhe se si se cili do duke i përsërit ato pjesët e vetët që ka fitet para hoxës i në gjanë si një që një koshit bletave nga i ushtima e përsërit e sasaj që ata e kanë mësu. Edhe ajo është një kënaqësi e madhe të cilën kush e shijon, kush e përjeton, e ka, do më thonë, shumë fështirë që mos të ndalët të mendon edhe të dëshirën si kur se të bohesha edhe unë, si ajtë. Edhe pas e kur ti shohim vlerat e mëdhaja tjera që i ka hafëzluku, mësimi i Koranit për menç, nuk besoj që duhet jetë dikush pa ju shtu ki vullnet edhe kjo dëshirë. Këtu para se me fillu me folë për rrët, e kam pati dhe ndalem me folë pak edhe detyrimisht për hafëzin e ndëruar mësusin e hafëz Amirit, hafëz Saludinin, që ka një histori të begatshme, të bushme në këtë shkup, e ka vazhdu një udhë shumë të madhe, shumë të mirë të hafëzlarve dhe muhafizave më herë që i kemi pasë. Edhe kjo është bereqet i madhë për këtë shkup. Po flasë, po edhe për këtë Balkanin, bilen se afazë është e një orë, gjithë Balkanin, nuk ka vend Balkan cilin nuk e ka shërbyve me lezim të Kur'anit edhe me mësim të Kur'anit. Edhe kjo gjithashtu është ndërë, për neve është ndërë, që kur ta shojim neve në gjamija, po në qarshija, po, në mëndë du të muqu me respekt edhe mja pudhë dorën, që themi na në kuptimin e respektit, edhe, ose mja pudhë balin, në kuptimin e asaj që Allahu Gjellera ka dhonë si dhurat Kur'anin dhe kohën të cilin e hargjon për të uamësuar tjerëve Kur'anin. Për këta njerës, vlenë ajo që ka thonë për nga mejri sërë Allahu asim hadith që bëneve të imam Bukhari në sërëti, khejrukum, khejrukum, men të allem el Kur'an e valle. Ma i miri për juve. Ma i miri për neve. Qëtu që jemi, thot për nga mejri sërë Allahu, nuk e thamë une. Êshtë aj që e ka mësuar Kur'anin për vete dhe u amëson të tjerëve. Kur kush mund të dalë për para? Unë mund me folë për vete, unë s'jam hafëz i Kur'anit. Unë ma shumë kisha pas që me gjithë hadithet që flasin për mua. Ama se një gjenë. Se s'ka, a i dhëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po fletë për atë që e ka mësu Kur'anin. Është ma i mirë,
edhe që vamësën tjerë. Edhe për atë qka kjo rasisht për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, qka fletë, dhe më dhonë në hadith tjetër, në mësën neve për me respektu hafëzlartë. Shkoj që thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e bërën vetë Ebu Dawudi, në sunin e ti, me senet të vërtet, nga Ebu Musa al-Ashariu, radiallahu anhu, thot, inne min i gjilali Allah, nga madhërimi Allahut. Ti nëse do në me madhëru Allahun, qka duesh me bon? Thot, ikramu dhi shejbet il muslim, ta respektosh një plak të thinjur musliman, dhe mon që ka thin fe, u ka zbardh, tu e adhuru Allahun dhe të e shërbuj islamin. Pas të qka thot, u hamilil Kur'an, dhe bardh të sin e Kur'anit, hafëzin e Kur'anit. Nëse respekton atë, e ke respektu edhe ke madhnu Allahun dhe gjelar. Pse se shumë e logik shmasht. Thot, qka kam su ki njeri, fjallën e Allahut. Pse e kanë zu këtë njeri, këtë fjallë të Allahot, përfitu kënë asin e Allahot. Ti, qka dhe me bodhën me madhru Allahon, atërë shumë letë e kje, nëse dhe me madhru Allahon, madhruje atë njeri që e bartë fjallën me Allahot. Dhe kategorie e tretë e njerëzve, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wa ikrami dhi sultanin muksitin dhe respektimi ose ndërimi i pushtetarit të drejtë. Po, kur të katë, kur t'jenë musliman të jetu në një sultan të drejt, në një kryetar të drejt, pushtetar të drejt, atë du të me respektu në rrëpse, se respektimi ti e sjell bereqetin, edhe sjell harmonin, edhe sjell mirëkuptimin mes njerëzve, edhe zhvillimin e shtetit, edhe situatës dhe më thonë në shoqëri. Thashën e pak marët, ka qenë edukatë, e muslimanve, e ulemave, e sahabeve, e imamve të muslimanve, që kur kanë desh, di kanë me njës udhës dijes, fillimisht ja kanë mësu Kur'anin. Mas e kanë njës me mësu mesele tjera, fikun, e hadithin, e tefsir, ama fillimisht Kur'anin. Edhe këtë tradit duhet me e bo dhe na, me zhvillu pëse është tradit e mirë. Andaj hafëza miri, Allahu dhu gjelal i dha gjithë të mirë dhe rrit nga gjithë e keqe, elhamdo është edhe në medrese. Për këtë mo, 50% të vështirësive të shkollimit i ka hek. Se provimit e veta në landet e fes, qa ka? Ja ajet, ja hadith. Ke për ajet, mos ka problem. Landet e Kuranit që e kanë dhe më dhonë, mi mësu e asheret e mi mësu dhe më dhonë gjuzet, si ka më problem. Edhe automatikisht 50% i letëvorë. Lere që hivzi, lodhja për të mësu Kur'anin për menç, për të memorizu atë, të zhvillon trurin. Edhe truri hafëzit pastaj për të mësu gjënat për menç, ma ti, e ka mësu 600 faqe, e se në për i mësu në 2-3 faqe. Mos ka dhe ketë brenga tjera i letëvorën edhe s'ka vështirësi që mundet me penguat. Kjo vazhdojnë pas edhe në fakultet njëtë, se vazhdojnë fakultetin e fesë. E njëtë asitohë, edhe ati keme pas Kur'an, edhe ati keme pas ajete, edhe të gjitha lomë, të gjitha ndeshtë në tefsir, ndeshtë në hadith, ndeshtë fikë keme pas. Edhe kur ti i din ajetet atërë, dhe të një pjesë të madhe të galës e ki, pjekë. Kjo përmi të tregu praktikisht se sa ta leton ti Kur'ani, po, që të përshemull afëzami, dhe të po, ma ju sa dini sa kum hekune, përshemull. Une që ka shku me, që ka saat në ditë për shemë, këtë lujshin unë s'kisha vakt me lujt, këtë shëtishin unë s'kisha vakt me shëtit, këtë rishin me shoku unë t'ishke, unë ta mom t'ishe t'pushej babin telefon, ku i jetë, këte hoxha, ku shku që t'afëzja e kimsue, gaboj shamë, bërtit ke, këtë në të stresi, në lodhje sen, se ajo s'ka ndodhë, që ashtu ne, hop klop që themi na, ama, për e sot e të tje, tash, po, mi është mi bëku e ullëm në kryet venit. E ullëm si Amir, jo, e ullëm si Hafëz Amir. Që si Amir, të derë, të e gjënë funë. Ama, Hafëz Amir, tamam, që. Së mundë ndryshe. Kështu është, kështu në e bon tërbje neve islamu.
e ngrit, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bashkë me Kur'anin, inna Allaha la yarfa'u aqwaman bi hadha al-Qur'an wa yadh'u bihi al-akharin. Allahu me këtë Kur'an i ngrit disa njerëz. Edhe i ul të tjerët. E ngrit atë që e mëson dhe jeton me të. E ul atë që ja kthen shpinën edhe e nënçmon. E ul Allahu te. Edhe kështu ka më ndodhë, jo vetëm dynjo. Si kur të ngritë Allah unë dynjo, në shumë aspekte, e ngritë dynjo. Për shembol, vimi në tash, së është afësada, se para afësadas në dalim, po së është afësada, imi në tjertë, keqë të ne, përveç afësadas. Edhe tash vend, dojnë me falë namazin e asis, për shembol. Kush ka me dalë, keni me do një hoqë, hoqë, jo, hoqë së ndelë. Unë jam hoqë, më së ndelë, pëse? Do të me dalë hafëza miri. Se dhëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, felja immakum akraakum li kitabillah. Le del imam aji që din Kur'an ma shumë. Dhe që ki hafëz, u sos puna. Dijit kush del imam, hafëzi. U sësaj pun. Shkoni ka ndodhë kone pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, Medineja, edhe katunet për rreth Medines. Kur vishin delegacionet prej vendeve tjera, kaloshin ka i katuni edhe vishin Medine. Së është në të pengameri sallallahu aleyhi sallem mesele, Kur'an, normal, që fillimisht Kur'an e pas të mesele, rrishin sa rrishin, pas të e këtheshin në vendet të tyve për në me, iftu mi dhira ta në islam. Po u dhe u bike ka i katuni edhe u narqin me pushue, ati ishte një djali i vogël, ishte emën Amr ibn Seleme. A i mërakli, i gjallë, fmi i gjallë. E kër i shif ka ta dhe kuj nikon me dine, kuj nikon të pengameri sam, qa keni mësue, ati kalzoni që këtë sure kena mësu, që këtë sure kena mësu, hajde ma kalzoni, aj edhe i zgjut, inteligent, kapacitet, i mësej ke përmenç më një herë, atë suret që i kishë mësu për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe mësej kogja suraj, keqë që kishë zbi, dhe në atë kohë ishë mësej më njerë pja t'yve kalimtarve të rastit. Edhe tash po vjen puna mu falë në gjamit katunit ati. Edhe thëjnë imam, vallaj, po të ka thonë pejgamberi sa, le del imam, a që din piku uve ma shumë Kur'an. E këta katë nërë, vallaj, na zdimi, se s'kina shkun me dinet e pejgamberi sa, e ku është din Amr ibn Seleme? E sa vjetë i ka Amr ibn Seleme? 6 vjetë. Që ishme imami 6 vjeqarë me dole, une burë plakë mu falë mazati. E që ashtu, hafëz lëk e ka. Aja është hafëz, ti si e hafëz, a ka me dole imam. A ka me dole imam. Edhe va falë ke namazet, aj. E kur vi këtë nëjë delegacion për jashtë, e hinke në gjami u falu, që ditë ke, që shkohë më muslimë me dalë imam fëmija. Po, po, derë. E se dinë ma shumë. Se në fejën tonë që kjo është, ka rënë kjo punë. Le del imam aj që dinë ma shumë Kur'an. Edhe këtu s'ka, për shumë ti mund në shkohën djetar i botës, me emën, nëse si hafëz i Kur'anit, se zakonisht u lemat e vdhejan këtë hafëza. Po nëse si hafëz, hafëz i ka për parësi. Se mund është me dalë palati. Masën e vjen ai që njeh më mirë sunetin. Masën e vjen ai që është më plak. Masën e vjen ai që ka bëu hijrat më herët. Masën e vjen në mëllon me se ama e parë është hafëzlukut. Edhe ku ka hafëz, u sos më bëjtë. Ski më nevojë tash me çu meselën matutje. Kjo domodin është në dunjë, po edhe në varr. Kur vjen puna me varros, hafëz i Kur'anit ka tretman special. Kone pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, kur jam vëra sahabe në një luft, si kur mos luftin e Uhudit për shemë ka ndo, ka pas 70 të kusur sahabe të vram, shehida, edhe ku ka ndesh mi varos gjenazë, se konë situat e luft, dhe s'ka pas vakë, se si një ka një me varos, ka mbo një vartë madhë, këtë i kanë shti. E ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, ta që ka mbytë katat në të parin, ka thonë hafëzlar të partë, masën e tjertë. Unë jo vetëm dënjo, po edhe në varë ti para tjerëve. S'ka kush del përpara Kur'anit. S'ka mundësi me dorë. Ato inshallah, ato ketë shahida. Ama i Kur'anit përpara. Ata shahida të tjerë mas. Ngrit Kur'ani. Ngrit dënjo, ti ngrit në varë. Se në dënjo, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot inna lillahi ahlin, thot Allahu për njerëzve i ka da shumë të afer. Ka shumë të afer. E i thënë, kush janë ata që ashtë afer që i ka Zoti?
فأهل القرآن أهل الله وخاصته فيان حافظ لارت القرآن أتا يان شنت آفر من أزولي ذات وچان أتا الله يدالون بكيت نيرز بتير يدالون يان سبيتيال نوك موندت أسكوش مي وافروا الله دو جل آت شم سموندت مي يوافروا حافظي القرآن هذا كيو شم لوجيكي جدا جب سيسة فيالن تي e ka mësu, me fjallën e ti e ka lënë ditën, edhe e mbronë fjallën e ti. Një, edhe kjo është një për mërkullive, ketë Kur'anët mi marë mi djekë, si kur se ka ndodhë komunizem për para për shëmatizem, me da po musafin të djekin, të marin. Ketë Kur'anët që a i janë, ne ti shëtë ne ti djekin, ketë. A mujnë me shdu Kur'anin? Nuk mujnë me shdu. Pse se, ka me mija, mija hafëzlarë. Prej në shkronjë, në shkronjë. Ta qesim, s'ki problem. Kjo është garantë aso që adhënë Allahu, inna nahnu në zëllë në dhikra, wa inna lehu la hafidhëm. Na e kemi zbitë Kur'anin, dhe ne kena me arrytë. Në format nëryshme, njëra për i format që kjo, hafëz lartë. Edhe kur doherë që, se jetës nuk i di i dunjës, ka herë na imi të fort, edhe s'ka kush në shkel, po ka herë imi dopë në shkelin. Edhe musafin na i djegin, edhe na i marin. Ama që e kam zemër, a që e kam mende, kur kusë në ta merë. Aje tjetë. E pra shak umet islam, kur s'ka problem me autenticitetin edhe vërtetin e kuran. Kur? Kjo është mrekullin vete, pra mdo, 1400 vjetë të kije, zingjir, transmituës ishtë pandër prejrë, pite për nga meri, sallallar zëmë dhejtë, e sot, që thotë se nedi i Kur'anit. Para më ndorë, s'ka asë një liber që ashtu, me transmitin unë, i që pa në nërpej. Prej penga meri sallallahu aleyhi sallam e ka morë për Gjibrili, Gjibrili e ka morë për Allah, shikoni. Gjibrili e ka morë, Gjibrili aleyhi e ka morë për Allah. Muhammedi sallallahu aleyhi sallam për Gjibrilit. Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu, Ridvanullahi aleyhi me gjmeni sahabe tje për penga meri sallallahu. Tabi inet prej sahabeve. Etba u tabi inet prej tabi inve. Pastaj brezi 4 për brezi 3, pastaj 5 për 4-tit, pastaj i 6-tit për 5-tit, pastaj i 7-tit për 8-tit, pastaj i 8-tit për 7-tit, pastaj i 9-tit për 8-tit, pastaj deri sot. Ketë i lidh, ngoj. Ska asnjë sen shto. Edhe kjo është gjithashtu për të krenuar neve si muslimanë. Mendoj vetëm krenar që Allahu dhe Xhelal ka bo umet i Kur'anit. I cilin vetë vetë i ka ketë këto porosi, këto mesaje, këto të mira, të cilat dhe më thonë na kemi nevoj me i dit edhe me jetu si pas saj. Tregon Imam Muslimi, rahimullahu ta'ala, në sahihun e ti, një bisedë që ka ndodhë mes Nafi, Ibn Abdul Harith dhe Omer Ibn Khattabit, radiallahu anhum e gjmej. E takon në Asafan, Nafiu Omeri radiallahu anhu. Edhe Omeri radiallahu anhu kishte bën Nafiun guvernator për gjegjes të Mekës. Dhe i thot ku ka e ke lënë për gjegjes për shkretinën rreth Mekës? Thot Ibnu Ebza. Thot kush është Ibnu Ebi Ebza? Thot është një hizmeqar, shërbetor i joni që ka qenë dhe më dhonë, ajo është bo guvernator në atë vend. Thot, a hizmeqarën e ki bo të pari, sundimtar, guvernator më udheq, me atë vend, me atë zonë, i tha në fju, tha, është hafëz i Kur'anit. Tha, është hafëz i Kur'anit. Tha, edhe njef shumë mirë Faraidin. Faraizi është një landë, të më dhonë shkencë, që të mësonë si me ndatë trashëgimin, pasurinë. Kër vdes baba edhe len mal pasurin mas vete, të mëson se si ndatë, sa i se mërë, dhe më thonë, nana, sa i se mërë djali, sa i se mërë motra, sa i se mërë, dhe më thonë, fmitë për gjësi. Kjo është shkencë e fërë. Dhe të është hafëz i Kur'anit. Edhe në pushtet, kër të avnësh diken, e shef, nëse është hafëz i Kur'anit, ka për parësi para tjetëri. Normalisht, duke i ditë edhe, menaxhimin e shtetit.
Ama hafızlıku gjithashtu është ajo që ngrit. E pastaj çka tha Omer radiallahu anhu, po. Tha sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë inna Allaha la yarfa'u aqwaman bi hadha al-Qur'an wa yadha bihi al-akharin. Allahu me këtë Kur'an ngrit. Hizmetçaro kon, hafazi Kur'anit është bo, e ka ngrit Allahu. Pse se e ka ngrit këtë fjalën Allah. Edhe kush e ngrit fjalën Allahut, Allahu ka me ngrit atë. Patjetër. S'mundet me ndodh edhe ndryshe. Po, kjo është domthon vlera që ka dhënë Allahu dhe njeriu në dynjë. Me pushtet, me famë, me vlera, me sevape, me të mira. Po, thamë edhe në varë, ka përparësi. Po, në ahiret, edhe atje ka shumë përparësi. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin që e bën rivajet Imam Tirmidhiu dhe Abu Dawudi në sunenet e tij me sened të vërtetë, يقال لصاحب القرآن يوم القيامة اقرأ وارتقي رضوت حافظت قرآن ديت لك عميت لذو اذا تشو پر بيت كو ندرجت جنتت سي جنتي سي كورس ادني چي كان شروا جلارت اشت مغرادا مشكال اذا كان شكال تمضويا Të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi që bënë vetë Imam Buhariu në sunneti, inna fil jannati mi'ata daraja. Ma bejna darajatin wa darajatin, ma bejna semai wal ardh. Në gjennet ka 100 shkall grada. Me çdo shkall edhe tjetrës, sa mes tokës dhe qillit. Do të thonë, ato janë shkall të mëdhaja. Janë shkall të mëdhaja. E tash, Por me hipti më në artë, sepse kur përfundoj shkallët e gjenetit, e vjen Firdausi. Firdausi është gada më e lartë e gjenetit. Edhe, bi Firdaus është Meqami Mahmud, është gada super e lartë, pastaj është arshi Allahut subhanahu wa taala. Dhe, për me mri dhe mund të Firdausi, du është vequr me hecë për pjetë. E dhëtë Allahut dhe al-Hafazit, Ledzo edhe hec, ka përse i shkallët. Kutë nalëna, ta e i fundit. Edhe paramon do t'i 600 faqe, ledzo, dhe qo për pjetë, hec për pjetë. A ka muzime t'a shku dikush? S'ka muzime. Me të shakina mu ushtina me afëzit? Me një kulu Allah? Me një lem të rekejfe? Me një elhamdulillah? Sa sure i din për mënqë? 3, 4, 5, 10, 15 Që ato që i kimësut me këtep Dishka 3 a kimësu A tërë kime po A i flyturon Shumë nartë Ti veç kime të veç kam të shërëmu qafa duke që A i shkoj më rinjë vëllaj E ti? E di kjo si i ven, për shërëm më sot Ti me pas kerin ma të mirë me pas Kerin ma të mirë me pas A ma aj ka aeroplan. A mund është mushtit. E keni matë mirë me dhe. Aj ka aeroplan. Së shtin ishte me dhe. Nuk thash kërt keq. Keni matë mirë me dhe. Në këtë vot. A ma aj ka aeroplan. Aj së mund është i me mëri kur. Që shto është hafëz i Koranit. Aj flituron në altë. Aj mërin. Ti ecë. Ponë. Qa që ka ta ka këmë në arë, s'mundësh? Qa që e lodhë? Edhe kjo punë është me vjeshtë, sa të lodhë është qa që? A vëzë ju ka lodhë, po, pa gjumë, gjithë natën, gjithë ditën, vazhdimisht, përsërit, ledzo, korrigjo, mëso, gabim, korrigjo, stres, panik, ama o, pa të pagod në njënë, të pagod edhe kur darish për Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, Kur thot sahibul Kur'an hadith, dukush mendon që veç ai që ka lexuar shumë Kur'an, jo, hafazi Kur'an. Hafazi Kur'an, kjo është specifik për hafazin e Kur'anit. Edhe kushdo me kon dal xhenet, let e kon. Dukush ka më thon, po vallai, na ka kalu treni, se i kena bo ka 20 vjet, ka 25. Jo, s'o zhvon hiç. Na kemi alhamdulillah, do të jem tri që e kam përfunduar hafazlëkin masi kam bo 30 vjet, 35 vjet. Edhe ma shumë. Po veç duhet vullnet. Vendoshmëri. Ku është e vendosë, sinqerisht, Allah ka me një mund. Pse se nuk i të mësu të libër të
njerëzve, librin Allahut. Kërën fitu knasin Allahut, ka me të nimu Allah dhe ka me të aletu. Do të quditesh edhe vetë. Vetë që ishtë i vendost edhe i sinqert. Edhe ka me të aletu Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, të regon se lezusi Kuranit është njeri, hafazi Kuranit është njeri, ama nuk i ngjan shumë njerit. Ma shumë i ngjan me laqeve, se sa njerit. Në kuptimin jo formal, po në kuptimin në më dhonë e vlerës që ka. A i bot dhe dhëtë aq i mirë, aq i afërt me Zotin, si kurse përmenëm, sa që i afrot me laqeve. Dhe dhëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, në hadithin që bënivet Imam Bukhari, rahimullahu ta'ala, në sahihun e ti nga Aisha radiallahu anha, thot, mëthelu lëdhi jekra al-Qur'ana, wa wa hafidhun lehu, ma seferet il-kiramil berara. Aisha, e lezën Kur'anin, dhe është hafëz i Kur'anit, është në nivel të melaqeve, fisnike dhe të ndershme, dhe do thot arin këto grada të larta që s'mundet se cilë njëri një arin. Se me laqet, si kur se dinë gjithë, janë kresat pagabushme. Edhe ato, do thot, janë të afërtet e Zotit. Andë i thot, do më dhonë me la e këtën më karrëbune. Se janë të pasërta. Janë, do më dhonë, pa gjunahe. Edhe hafëzi, me kujdesin që e ka për Kur'anin, dhe jetesën me Kur'an arrin në nivelin e melaqeve. Dhe pastaj vazhdon hadithin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot walladhi yaqra al-Qur'ana wa yata'ahadahu wa huwa shaqqun alayhi falaw ajra. Edhe kjo është shumë rëndësi, apo sa do edin pi përvojës, apo zamiri do ta merr vesh në të ardhmen, dhe ai që kujdeset për Kur'anin pas hafizllokut, me gjithë vështërësit që i ka, se nuk është letë, edhe këtë, apësat e dinë ma mirë se gjithë na, edhe është do të akademi për neve për këtë temë, mi përkimin dëgju nga prej hoxalarve, prej ulemave, prej afëzlarve, se është fështirë me mësue, po ma fështirë është me mbajtë. Edhe pra thëtë për nga meri së allasën këtu, dhe aje pasaj që kujdesit për te, edhe pse e ka vështirë që ta maje, mështë t'i hupet kur gjon për jasaj. I ka të ratë dy sevapë. Një të hafëzlëkut, një që e manë masë. Një që e manë masë. Pse se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith tjetër ka thonë, innel Kur'ane e sheddu telefen, se Kur'ani është ikë prej mendjes hafëzit. Ma shpejt se se mundet me ikë devja kur të zgjidhet. Devja është një krejes shumë e gjallë, shumë e levishme. Me lënë pak të zgjidhet, ajo, hupi. Sëri më një venë. Së mundu shumë e majtë. Ikë. Se është edhe e fort, edhe e gjallë, edhe si më stalidhi është fort, s'ka. Të të sa është devja e gjallë dhe që si të është pak e zgjidhet ikë, edhe ma shpejt se kjo t'ikë Kur'ani. Nëse ti sirin hazër, nëse ti nuk e lidh, me çka? Me lezim namaz, me lezim mukabele para gjematit, me Kur'an. Din hafëz sada, shumë mirë këtë punë, shumë ma mirë se na, unë, po më vjen keqë me folë, para ti, po, tashë masi është rejni, dhe më thonë në gjithi. Namaz, farzëve, mukabele, edhe në namaz nate. Edhe tashë këtu, gjithashtu, ka edhe për këtë hadith. Se dalon, a që din Kur'anin për menë që hafëzi, edhe ne që din disa surat, i të qosh me folë namaz natë, Allahu Akbar, namaz natë është namaz special, nuk është namaz, është me qef, me dëshirë, andaj, kur qosh është i më falë, pak ma gatë dhe në më falë. E ti veç me kulu Allah, si në zgodë, lezëri kulu Allah, apet kulu Allah, apet kulu Allah. Ajde, Allahu Akbar, shkova në rëkusë. Ama, kur ti din Kur'an, ti janisë, Allahu Akbar, edhe, mund është i me lezu një gjuze, dy gjuze, tre gjuze. Si që ka lezu për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Ka lezu Bekara, ka lezu Ali Imran, ka lezu Nisa. Në kejtë të janë, do dhëtë 5 gjuze për afërësisht. Në rekat. E rekat një dy qash, 10 gjuze. Ka dhonë selam, ka thire zoni sabajt.
Ama hafazi Kur'anit. Kur të hiqte namaz, hupësh. Hen, thele, ma thele, thele, ma thele, thele, ma thele. Ska shasë me më mërzit, bilen. Ama ti kur s'den, se veçat për sëritë, ke mu lodhë, ke mërzit. Andaj thëtë për nga mejre sallallahu aleyhi wa sallem, se që ki Kur'an, që e shtin me falë namaz natë dhe e len pa gjumë natën, kur të vere para Allahu të hafëzi, ka me ardhë Kur'ani për para, ka me, ja Rab, o Allah, qëka do me po me këtë robin tanë? Po dhe të bëjmë hesab, logaritë, shohin që ka po. One jam dërmjëtsus për te. Se Kur'ani falë Allahu. Dërmjëtsus për te. Qëka gjithë natën me mu ka kaluë? Ska nejt vetë, ska nejt në për kafe, të lujt letra, të lujt, do më dhënë, ska nejt internet gjithë natën, të përma betë, po është shuë dhe ka falë, të lezu Kur'an. A ne dhëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, në hadithin që e bon rivet imam muslimi sajnëti nga Ebu Muhammed el-Bahili, radiallahu anhu, iqra'u l-Kur'ana, fa innehu ya'ti shafian yawm al-qiyamati li ashabihi. Lezoni Kur'anin, bonu hafizlar Kur'anin. Se ka më ardh Kur'anin ndërmjetësues për ata që janë hafizlar të Kur'anit kiametit. Edhe kam thënë Allahu dhul jalal e kam lënë pa gjum. Andaj llogariti duhet më kon errant në sevape. S'ka shka bëhet llogariki për punë tjera. Po pastaj dikush s'ka mundsi mu bëha pas i këtë Kur'anit, se dhe kjo është mesele shumë më nënsi, se ka nere njerëzit të thëjnë si, ja këtë, ja hiqë, jo, sa të munësh, nëse s'munësh këtë, të thëtë, bane tre qerek, s'munësh tre qerek, gjysmë, s'munësh gjysmë një qerek, mësunar, pse se edhe hafaz i surës Bakara me konë është qarë, edhe hafaz i surët Ali Imran me konë është qarë, se vazhdo në hadithi për nga mejtë të Allahu a.s. Ikrahu Zahrawejni, ledzoni dy lulet, dy trandafilat, trandafil, me aromën e bukur që ka, të cilët e ata, është sura e Bekara dhe sura e Ali Imran. Se së mund është këtë Kur'anin, atë spaku Bekara dhe Ali Imran, i mësaj për menç. është një dhejta, dhe më dhonë. Nuk është shumë, ama për sëri ndimon. Shka ka me ndodhë me to? Të se ato, këta dy sure, në ditë në kiametit, kur dalim në mahsher, dili për mi kryen shumë dzeft, afër. E këto kanë mu bo re. E kanë me të bo hije. Kanë me të bo flak. Sikur se ti e lodhë të imësu për menç këto sure, ato kanë me ardhë me të ndimua kër është edhe ma lofë shumë. Kër është edhe ma zamet, edhe ma vështirë. Pastaj thot, kanë me po adhë një punë, tu hajani anë sahibihima, kanë me folë, kanë me qenë argument për atë që i kanë su për menshë. Kanë me thonë, zëtë, o Allah, unë jam argument se kënë njeri është i mirë, se e ka ditë për menshë surën Bakara dhe surën Ali Imran. Edhe, kështu kanë qenë në më dhonë, praktika e muslimanëve të parë, janë lidhë me Kur'an, kanë jetu me Kur'an, e kanë mësu Kur'anin, dhe o kanë mësu tjerëve Kur'anin. Bile, bile, avëzlarët edhe në luft, kanë marë pjesë edhe, që kurse të thamë në Hud, për shemën, po edhe në betejë tjera. Tregon Imam Buhariu, rahimullahu ta'ala, nga Abdullah ibn Abbasi, radiallahu anhuma, i cili thot, o kanë el kurrau ashabi me gjalisi Omer wa mushawaretihi. Hafëzlarët, Azti Omer radiallahu anhu i kishte këshiltar të vetë. A e si kalifi muslimanve, kur kishte nevoj më konsultu me dika, mes tjerëve që kishte sahabët pleq, burat e pjekun, i kishte edhe hafëzlart, njerët me cilët a i konsultuhej me ta. Qofshin ata pleq, apo tri. Shikoni? Si ti me inë me gjithë të Azti Omerit, të pa më do, do të me konë, do shumë me pas vlera. Ama i e hafëz, edhe i ri me kon, ki me hinë me gjithët, të e ki vlerën. Kusht të ka dhonë t'ju atë vlerë? Moshës të ka dhonë, dhijës të ka dhonë, të ka dhonë Kur'ani. Që ti e ke mësue, edhe ke ngritë fjallën Allahu Subhanahu wa ta'ala. Andaj, thot,
Hafazi Kur'anit, thot Ibn Abasi radiallahu anhu, hafazi Kur'anit qëndron edhe në momentet më të vështira, më të zorshme përballë armikut sa s'mundet me qëndru tjetri. Kush e bën burket, kush e bën fort, e bën avëzlëku, e bën Kur'ani. Edhe thot përpara diçin hafëzllart e mas tyve erqen të tjerët. Thot muslimanët në betejën e Jemames të njohur patën një përplasje shumë të vështirë dhe nuk mundshin me u stabilizuar në luftë. Edhe u than hafëzllarve, hajdi nimoni se na vetë s'po muna me ecë përpara, s'po muna me qa luftën edhe me bo fethin. Edhe i thishin ata, ja helel Kur'an, o hafëzlar, e qojshin hafëzlar, edhe nishin muslimant mas hafëzlarve, edhe kër i prishin ata punës, u qelë ke puna. Jo pse ata ishin matë fort fizikisht, ose matë aftë ushtarakisht, jo, vetë pse ishin hafëzlar Kur'anit. Edhe eske puna për para, edhe muslimant fitoshin. Thot, që këtë beten e Jemames, 500 hafëzlar kanë ra shëhida. 500 hafëzlar. Kjo është pasurje madhe. Mirë po, s'kishte mundësi ndryshe përveç me hafëzlar të me ecë për para. Se u bloku, nuk u qelë kësi të ata. Edhe, ata e kanë ditë vlerën në kësaj pune, vlerën hafëzlëkut edhe të hafëzlarve dhe kanë kërku ndihmën me të edhe. Pra më do të ashti, edhe hafëz, edhe shëhid. Nurun, ala nur. Drit, mbi drit. Ku ka grada ma të lartë, ama? Hafëzlëkit qënë nalë, shëhidlëku qënë nalë, s'ki dhe më vonë kush mundet me u garu me ty asë njëherë. E kur sëshin hafëzlartë e Kur'anit, dhe shenë ku janë hafëzlartë e gjuzeve, hafëzlartë e sureve, edhe kjo është argumenteve që përmendur limat që nëse s'mun është ketë Kur'anit sa të mush, ama mëse lenë zemrën tane bosh pe Kur'anit. Se ajo zemrë që s'ka Kur'an te, ajo është harap. Si kërës një shpi që s'ka njerëzi. Ajo tu nejtë vetë prishët. Që është edhe zemrë që s'ka në te Kur'an. Që mund do është e i mirë, si i keqë. Ama si s'ka Kur'an, ajo është pon të prishë. Kada, kada, edhe punë shemët. Edhe si atë kur gjonë për mi tokë. Kështu, dhe më dhonë, e kanë trajtua, dhe më musliman të hafëzin, e kanë logarit, e kanë rujt, ama ku kanë posë zorë, pa tesë kanë mujtë me e që u për unë përbora. Mirë, a veç hafëzin fitona, kjo shumë më rëndësip, se, po, be, tash unë e du të më lovë baba se nona, na du të më lovë me te dhe në forma se na, a i bot i njofëshëm me famë, ketë neve kërë kusë në din, na së fitun kur gjo. Jo, me hafëzin, fiton edhe baba dhe nona, fiton edhe prindrit. Pra që akë përshëmë se, aj, si më s'ka përkrahin e prindrëve, shumë fështirë, ka raste kur fëmija vetë. Ama zakon i shumicin e rasteve, kur ka deshtë familja, atër malet të konë puna. Edhe për kështë akë, kur ta ka fëmija përkrahin e familjes, e përkrahin e shokve dhe rethit, i letohet shumë. Pra më dove një familje që s'ka në lidhje me fehe që e në duhet hafëz. Shumë fështirë e ka, se e fështirë e ka hafëzlëkin, përse ka fështirë me familje, se asë nuk i bëjnë kushte, asë nuk e nimojnë, asë nuk e letojnë, asë nuk e përkrahin, asë nuk e lavdrojnë, asë një fjallë të mirë si a thojnë. Ai, lena zametin, plus edhe qametin, si thojnë atin, të shpija, e shumë fështirë. Ama kur e ka përkrahin e prindrë e familjës, e ka shumë letë. Andaj, për që këta prindrë, edhe e marin vesh tash se pas kanë bo punë në katë. Se Allah e si ahup edhe atin dhe muni. Që ka thotë për nga meri, së Allah, sa? Bërni vetë, Burejdit ibn al-Hasib al-Eslemiu, Hasib al-Eslemiu, radiallahu anhu, thotë se për nga meri sallallahu alaihi ve sellem ka thonë, men kara el Kur'ane, wa ta'allemahu, wa amile bihi, thotë kush e mëson lezimin e Kur'anit, bo të hafëz i Kur'anit, jeton me te, dhe wa mëson tjerëve ata, ulbise walidahu jaume el kijameti, ta gjën min nur, prindrit e këti hafëzit, do të avëndon Allahu një kuror mbi kokë nga nuri, nga drita. Vetëm kaq? Jo, thot.
Thot dhauhu mithle dhaui shems. Do të shkëlqen kjo kuror si kurse shkëlqen djeli. Dritë e madhe dhe më thot. Por në djeli një botë e ndërqen. Edhe kurora e hafazlëkut që t'i vendohet babas hafazit. Hafazin e morën vesh sanal. Për dhe baba i hafazit do t'ket tretman special. Do t'bohet mbret në gjennet. Se kurora që e dhe më thonë. Kurora dhe më thonë me konë mbret. Po, ti u lodhe. Po, të zamet. U deshke me elon djallin piket angazhime, piket punve. Pse se është du bo hafazlëk? Lodha jo, edhe aspekt material, edhe aspekt psiqik, edhe aspekt... Ama që, të pagunë Allahu, të banë ty mbret në gjennet. Ty edhe, do në nënën e hafëzit. Jo vetën ty, të di prindrit. Pas e thotë për nga meri së lëzëm, juksa walidai hulletani, la të kumu lehuma dunja, dhe do të vesh me roba, të cilat do të smundet me duru dunjoja bukurin e tyre. Smundet. Do të vesh mbathje speciale që se ka kërkush në gjennet. Vetëm prindrit e hafazit. Fejekulan. E ta shkëta dy, do që ditën, do të në që ka u bom puna jo, kush për kanë mikon nasat mdoj, ka u bom, ka që të mëjna. Në mënën kulor, në mënën ato paltot e mdoja, mbretni, mbret edhe mbretnish. Ka u bom na, në së këna bona i pun të madhe. O zot, kanë ardhë kjo, kanë me thonë. E i thotë, Allahu dhu gjelal, bi ehdhi waladikum al-Kur'an me hafëzlëkin e fëmijës tuj. Hafëz i qeqa i bere qeqa më shpi, para mundat i qeqa shpi me pas ka një hafëz. Prind dhe më dhonë, automatikisht e fiton këtë vlerët madhë, se nuk mundet me fitu askosh përveç hafëzit. Normalisht se hafëz i pasaj të tjerët është i respektum, por edhe në lup. Njerëzit më e këshirin shumë hall e hall punën e ti. Ta shafëza miri është i ri, ama si është bo hafëz, mo së është amir, në thamë edhe partë, mo hafëz amir. E shka thët Abla ibn Mesudi, radiallahu anhu. Ta shë me ketë të të mira, i ka edhe do udhëzime, do edebe, do terbije që du një pasë, që kur kush mësë mi pasë, a i duhet mi pasë. Ma i mund me thonë bëshemë o hoqë, ose o... Po jetem në kotë keqe, në vend keqë, njëzit janë të lisht me imam, janë të lisht me fej. Nëse kur kur si ka, ti duhet mi pashë. Se ti je hafëz i Kuranit. Thotë Abla ibn Mesudi, radiallahu anhuma, jem bëgi li hamil il Kuran, e një urafe bilejlihi idhe nasu jenamun. Kur njëzit flenë, duhet mu marve sa e shqutë. Se se njëzit me kullu Allah, qaq, 10 dakika, 20 dakika. Ama ti ki kuranti, mund është me quen një gjus, gjemësati, një satë. Do shmu dalu, ku njëzit flenë, ti me konë qutë, tu falë namaz natën me kuranti, si kurse përmenëm hadith. Ua binehari i dhe nasu juftirun, edhe ditën, ku njëzit hanë e pinë, ti agjeron të hanë e tente, për shemë. E shton i badetin tanë për të respektu Kur'anin që të ka dhënë Allahu e di e ty që jo këtë janë hafëzlar. Umet islami ka 1.600.000.000 musliman. E numër hafëzlarve sa është? Është 0.001% është ta. Pak shumë janë, të rallë. Andaj, mas je i rallë, du shme konë të mamë special, të mamë specifik. Këta trektarë, kur dojnë mu lafëzruhe, këshirin të blenë një kërë me full opcija, jo po, me special opcija. Kësë kërkush se ka. A i përmesh kërë modeli rije dhe i shtrejnët, ama këtë opcione që si ka asë një kërë. Edhe atër lafdrohet. E hafëzje që shtu, është special që dhe në blenë, me opcione speciale. A i është i shtrejnët edhe i qmushëm, po edhe ka sene që si kanë edhe tjetë. Andaj dalohet me ditën e ti, ku njëzit tjetë hanë. Ua bi huznihi edhe nasu e frahun. Edhe kër njëzit habitën e gëzohën e bëjnë ahenjë, me drejt e pa drejt, a i rrit i mërzik të mëse e ka gajle ahiretin. E ka gajle ditin kër dhe për Allah.
Ama ja vazi koronit, asta se vape. Pa i pse e din, se çka ka me ndodh me njerët të Allahu, aj mërzitët, jo vetëm për vete, për mërzitët edhe për tjertë. Wabi bukaihi idhe nasu jë dhakun, kër njerët habitën të kesh, e të argëtu, aj qanë nga dashuria për Allah dhe malëngjimi për gjennet. Wabi samtihi idhe nasu jë khudun, dhe me heshën e ti, kër njerët hinë më abetet kota me folë. Pse se aj ka Kur'an me veti. Edhe atë Kur'an, ja e folë ku duhet, ja e heshtë. Se edhe Kur'an e se një ka dhënë se cilit. Se ne folë se ku duhet, se merë veshtë. Së din me respektu, atëre, thotë për heshti, ma mirë, ku njerëzit folin fjallë palidhe, fjallë kota, fjallë ma bete që spin uj. Thotë, obi khushuj i dhe nasu e këtalun. Kjo është hafaz i komenta, ama së është mendje madhë. Ku njerëzit, për pun tjera, ka bo pare, do dhëtë si ullët kokat e poshë, do me mri qilë me kryje për pjetë. Ka bo pushtet, së din me ullë, kryin të poshtë, do me prek qilën me krye. Ka bo famë, ka bo publicitet. Po, unë jam hafëz i Koranit, unë jam modest. Pse kjo është dhurat për Allahut? Është fjale Allahut. Unë ngritë në të respektu fjale në Allahut. Të regon modesti. Thot, vë jem me gili hamil il Korani e njekune mustekinen, lejjenen. Thot, hafëz i Koranit, me konë i qetë, i butë. Ola jem bi gjilehu e njekun gjafen, ola mu marjen. Zut me kon i vrasht. E as me hin dialog, debat, shu vesh me uzon me muabet. Êshtë njeri me dignitet, është njeri serios, është njeri shumë i madh, i ran që dhemi na. Nuk hin muabet dhe të kote, nuk bën inati me njerëzit tjerë. Ja kështu e s'ka. Se ka Kur'anin me veti. Ola se jahan, ola se khaba, nuk bërtet. Edhe nuk i ngrit zonin nalt me marrë vesh këtë dunjoja, se dikush është tu, folë, të mund shifët këtë karakteri ti, Kur'an. Kujt i njën, kështu i njën për nga meri, sëllë Allah. Qëka dhe ka Aisha radiallahu anha, kër e përqin se si ka qenë akhlaki për nga meri, sëllë Allah, kja në khulukuhu el Kur'an. Akhlaki ti ishte Kur'ani. A në përshka këtë, si Kur'an mo, jo veç mendë, po i ka hinë zemër, edhe i ka hinë terbije, i ka hinë karakter. Edhe aj, të ashtë në thotë, vëllë, unë e si jam hafëz, unë e bëjë qka të du, të i hafëz i e. Si dhu, njerë hafëz, ta njetën hafëz, më s'ka. Ku të qka është hafëz i e? A nëse s'kjo fi njerëzit. Ama kur të shohësht për larkë, të edhin, dhe mos sjellë e ti, karakteri e ti, fjallë e ti, mohon e ti, të regon për larkë se është konë. Thot Fudhal ibn Iyadi, rahimullahu tala, gjithashtu duke folë për edebin e hafazit. Shkoni si thotaj, hamilu l-Kur'an, hamilu rajatel islam. Hafazi Kur'anit është bartës i flamurit të islamit. Ska pa Kur'an islam. Së mundet me pas. Andaj, pra atë është gëzimi ma për musliman, kër delë në atë venin e ti, hafazlar. Në flamurat e islamit janë të fort, janë të nalt. Ska kush i ullë. Sa ka hafazlar. Ska hafazlar. Për atë kjo vend, kjo Shkupë dhe rrethina, elhamdulillah, dhe sa hoxhallar të pleq para neve, hafëzlar të pleq, kanë punu e pasaj talebet e ty me vazhdojnë me punu, me nëzirë hafëzlar, elhamdulillah, e kemi një qëtësi dhe rahati. Nuk ka kush e dargon flamur në islami për kjo vend. Sa të kemi në kështu, grupe hafëzlar që dalin her pas herë, vjet pas vjeti, elhamdulillah, flamur i islamit është edhe ka me mbet këto vende me lejnë Allahu Dhulxhelal. Thot, la jem bëgji lehu e njelhu ma me njelhu. Thot, ati si ta kon me u argëtu edhe dëfry me të tjerët. Wa la jeshu ma me njeshu. Nuk habitet, kur habiten të tjerët. Wa la jelgu ma me njelgu. Nuk fol fjal pali dhe kur tjerët folin fjal pali. Ka një loj, thot, dignitetit që i thot, ka një loj hejbetit, që ndë më dhonë, e merë prej Kur'anit. Gjithashtu thot, ينبغي لحامل القرآن أن لا تكون له حاجة إلى أحد من الخلق ولا الخلفاء فمن دونه. أي دوت مليذ بيتن مع الله. كور نهار مستليذ مكريسة. خليفة كيف جنة تابا ما بوشت. أتا دوت ما أرد تحفظي. يو حفظي مش كنت أتا. كوش دون ما أرد تحفظي بسا أي كا قرآن. كوش دون من درو قرآن فين أندرون حفظي. حفظي نوشو بركون. Të hafëzit dhëtë më ardhë njerëzit
me të regu respektin e tyre dhe kujdesin për Kur'anin, edhe për fen, edhe për Islam. Për këtë shkak tham të nderuar vëllezër, me forca dush për Kur'an, edhe hafëzin e Kur'an, ka me forca. Ajete plus, hadithe plus, të regime nga historie islame, qëmta. Qëllimi është që na e kemi kohën e ymrit kufizum. Qatë kohë, një vjetë, a dy vjetë, a tre vjetë, a katër, a pensë, kime hargju. Ndesh u lodhe, ndesh su lodhe, 5 vjetë kanë me shku. Ajë që u lodhë me Kur'an, mas 5 vjetëve ka mu gëzu. Sa, derin fun. Ti që su lodhe, 5 vjetë i ka përceve. Ama edhe 5, edhe 5 dhe tjera kemi ka përci, ama as vlerës kemi pas, as dobis kemi pas. Që që ja vlen, se zili për neve që është këtë të bim, do të prej sotit me vendosë. Mund është shumë me bo. Së mund është këtë Kur'ani njëse, fillimisht njëse shkonjat, mësoj e lifin, mësoj e lezimin. Mase njësja, njëse gjuzin amme, gjuzin të barëke. Mase në njësë, sa të mund është, një devrë, di devra. Sa, të qelë Allahu. Kur të fillojsh ti me hinë pastaj, kur të fillojsh me e mësu u lezetin, atër të sënë shkepësh. Kështu është edhe me sportet, Allahu, për shemë një sport kur nuk e din ti, shkon një herë, dy, tre, zdin me lujtë mirë, ele. A më nëse vazhdon, tu e përsos, tu e bo mire, ma mirë, tu t'in zemër, tu t'in qef, edhe ma se nalësh, qëse e bon mirë. Për shemë skimin, të na shkop, shumica e diametri nuk din me skiu. Qëse, na nuk kemi vend për ski. A më tash, të tova është afer, mavrova është afer, edhe djemë të ri shkojnë, për shemë. Shkon se efte e zdinti, bom, bom, ber, aj, e i sa keqka na. Kur dë mësona, së mësona, ne. Hajt, hajt, aj, shokjë, hajt, hajt, edhe njere. I, bom, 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 për durzove. Ja, be shumë zamet, hajt, hajt, se edhe mësosh edhe pak. Edhe tre herë, katër, pes herë, kur njëse tash me bom, din, me heska, 100 metra, 200 metra, pa urzu, 300 metra, aj, sa mirë kana. Filon tash adrenalina me punua. Kur i fillon më u bo pak ma mjeshtër, me kës, me këthi, me sen, i u knoqa, ma se ne, me ndësje për dimnin, gjështu në dil, në bjeshk, në kemi të shok qështu në, zdishin për para, do mon, i shifshe në shkup shumë në dilën, ta shë janë mësue, ku i shef Facebook, veç i shef ka shkua, janë kodër dilit, ja ka shumë në mavro, pse si ka i në gjak, mo, po, u ka knoq, edhe Kurani edhe ma shumë bilëm, e kjo është fillim zamet, fështirë, ama kur të fillojsh, të hinjsh brenda të shyshat të nasin, knaqësh pastaj, s'mundet me të dalë njëri, me të largua pja saj, se fillon me shqiu. Allah në boft prej hafëzlarve të Kur'an, Allah në boft prej atyre që e respektojnë Kur'an, e mësojnë Kur'an, jetojnë me Kur'an dhe vdesin për Kur'an. Nuk ka dhurat më të madhe dhe më të mirë, për se cilin një nga një, pasaj për familje tonë, pasaj për popullin tonë, për vendin tonë, se sa me pas hafëzlar në shpia tonë. Allahu Gjellal, i mbush të pia tonë me hafëzlar, i mbush të diri tonë me hafëzlar, Allahu Gjellal, i bëft ata flamurtar të kësaj feje, inshallah Allahu Gjellal, në e bën të dashur Kur'anin, në e bën Kur'anin pranver të zemrave tonë, largim të mërzive tonë, e bën Kur'anin dërmjecuasin tonë, ditin kur dalin për Allahu Gjellal, pa dyshim se një dua e sinqert në thelsi e zemër për të gjithë ata hoxhallarë tonë të vjetër që e kanë ruajt këtë rregull, këtë traditë shumë të mirë, shumë të madhe të Islamit me mësu taleve dhe me bëha vazhdar. Allahu shpirtin e tyre, trupin e tyre në lule të xhenetit. Edhe hoxhallarëve të tjerë që janë gjallë, Allahu dha shnet e ymër, e të mira, e bereqet, Allahu i ruajt nga çdo e keqe. Allahu ua ruajt familjen e tyre, u dha shnet e mira, e bereqet. O dhe është jetë të lejtë, jetë komode, jetë mirë. Allahu va pagujtë me të mirë në dunja dhe në akhira. Sepse mësë me konë ata, është shumë fshirë edhe hafëzlarë me dorë, se vetë së mbosh hafëzë. është regullë e punë, vetë së mbosh hafëzë. Pa pas hoqë. E hoqëa lodhës, ma shumë se lodhës ti. Mirë ma ditë kur gje, kur përfundoj testi hafëzit, i thashe dhe hafëzatë, thashe nuk o ti ma shumë se gletë se hafëzit. Pse se, e mësusi, dhe më vonë sikletovët bashkë sa talebja, bile bile dhe ma shumë. Edhe veç ai siklet nuk paguhet me kurrëse. Ama ka një Allah i cili e paguon sas, në më dhonë, sa të dush, pa kufin. Allahu Dhul Gjelal, inshallah, i shpërblen me të mira, i rrungë nga çdo e keq, edhe inshallah, të gjithë neve na ban që da duam Kur'anin, edhe të jetojmë me Kur'an. Zotë i shpërlef,
والله تعالى أعلم، صلى الله على محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Was habe ich nicht gekauft? Express. Macchiato. Macchiato. Allah razı olsun. Orada. Hale brenga. Ay. Ne İslam'un gözim ceyta Mı felzat Kur'un hidrahem Mı felzat kurskam durim Mı felzat kurnuk paytahem Danya her mefatim tim مفلزاد قرون هدراهم مفلزاد قرسکم دوریم مفلزاد قرنوک پایتاهم دانی هر مفاتیم تیم شیه لطین ضماؤیم کرکندیم Ne durim te Allahu ekem kthimin ve shteti zot gjeshpatimin te Allahu ekem kthimin ve shteti zot gjeshpatimin më fal zot kur un hidrahem Më falë zotë kur s'kam durim Më falë zotë kur nuk pëjtohem Do një herë me fatin tim Më falë zotë kur unë hidrohem Më falë zotë kur s'kam durim Më falë zotë kur nuk pajtohem Do një herë me fatin ti Allah, faktisht është e njeri sa të mira i ka për ndonët Sa qëtë që e ndonët ka e që i mënga Anë këtë dhë njo, asë kuj të mamë që bo Se për me kuptu vlerën e ahiretit. Sa atje që s'ka të mamë, po. Dhe dënjohën s'ka të mamë. Mirë po, është shejtoni aj që, kur duhet me kujtu t'i të mirat, i kujton në kësa nëllë këtë mamësit. Kur ti duhet me kujtu e pozitivet, qëkon t'i kujton ato negativet. Pra të kemi rasin e Jubit a.s. i cili kur e sprove Allah është po këtë rëndë. I të i ke gruje vetë, lukë Allahon. I zgjedhë një Zotit, duhet e botë ka mundë, dhe të mundë, duke vendur. Vendur të talusë Allah, talusë Allah më përshëndet, kur sa vite kam qenë një shërë, i shëndeshëm. E ta sa vite jam i shëtë mundë. Shumë ma pak sa që se ka qenë, se sa kam qenë një shëtë mundë. Dhe bëj sabar, kur të bëham i së mundë, sa kam qenë një shëtë mundë, atë e ndo shtë talusë Allah. Edhe na, për shemë, se shëndeti, shpeshere merë kuptimin e kuvizum. Na mendojmë se shëndeti fizik vetëm është shëndet. Po, nëse Allahu Lugjelal nuk ka dhonë shëndet fizik, ama ka dhonë shëndet imanit, ti e mbret. Ti e mbret. Ti e mbret. Sa i tjeti që Allah i ka dhonë shëndet fizik, edhe ndoshta është kampion bote në vitjen e peshës, por nuk ka shëndet i imanit. Aja është asë njësën. Aja është asë gjënë. Aja nuk vjenë për pesë parë. Edhe pse kështë këta shërë shpijarë të të nësit. Edhe momentet e vështira tjetës, kritike, shëndeti i fizik i ti nuk i bëndë dobi. Dhe i bëndë dobi shëndeti i imanit që ka. është dëshmu. Shumë raste, shumë momente.
ata i ke gjetë ma doptit në qëndrime edhe në vendime. A më këtë jetin është jo shumë i shëndeshëm, shumë i madhë fizikisht. I vogël, a ma zemër e madhe, ka sos punë shumë ma shumë se a i madhë. E kështu është punë e se si i shikon gjanët. I shpre gjanët mirë, atër ato, mas i kam i vanë. Së gënë ulematë në historinë islame, një rast shumë interesant. Për me kuptu se sa të mira i kemi na, edhe për mu të rëpnuaj se sa ankohemi na. Po, bashk po, për mu të rëpnu. Me në armare, me foj, me thonë, keqe. Spend. Vërti na. Thot ishim duke ecë. Marë, gjesh. E pom një qadrë. Kur hinëm të e qadra, aty e gjithëm një plakë. A i plak i palëvishëm. Lenë i palëvishëm, po edhe qarë, nuk shifë. I dhamë selam, e lisëm më abet me ta. O, ta nësë këtë një ardhë. Po ka i sëndi zotë i uën këtë vend. I lagë, s'ka një devizje, s'ka një rësë. Po ma si ju paska pru zotë i ta, e këmë pas një djallë, më bëjke i zmetë. Ka hupë diçka. Dinë e këshirë në lipë një Moskamejt dikon, keq. A dullëm. Dullëm edhe e kërkojshë. Dhe e sa mas ju largun pak për qabës e gjetëm të vdekon. E kishë në sërmun e kafsh, e egel në bjeshk ati, edhe e kishë në mbytë. Tash, me ndëshim përgjigjen si me adhon, ti plakur kur të kemi të qabës, kur në bryzë e shka, a e pa djallin të. Sa i palërishëm, qabë. Plus qatë gjallë që ka pas që i ka bojë, i zmet edhe aji i kishtë e vdekë. Qa mi thonë ma këti? U me ndumë, po gjevapin e sakë dhëtë me lanë, s'ku në me rajnë. Edhe kur u këthim, ha, tha migjës, tha, a e ma gjithë të gjallin? Tha me migjën, në vjen keqë, po gjalli jatë ishte i vdekët. Tha, alhamdulillah, o migjë. Për shka thun t'i elhamdulillah? I lëvishëm nuk je, qor, ije, qatë gjalli ki pasër, dhe ata kanë hongër hajvanati, kafte e gërë. Që shkime mbjetu t'i vetë, edhe po thun elhamdulillah? Tha po, tha mas i kam zemër që njef Allahun, dhe bërë i bërë Allahun, ketë të tjera të ndohë. Ketë të tjera të ndohë. Andaj, nuk janë gjera që do t'me mshetsu mua, po, kanë do me caktim të Allahun. Dhe më në frëndë Allahun që kemi imanin, me cilë në iman, iman i bëjmë sabër musibete e fatkecime, dhe vazhdojmë adhurimin e ti, dhe e satë kemi jetë. Pra që ka kantari që ka nëherë në imat i mëgjarë të kemi të gabumë, edhe disë mundësh me kantar toptanit me matë altanit, së dhe e sabë i mirë. Po zotë i mëse boftë edhe me kantar të altanit me dalë në toptan me matë e prish kantari më njërë. E kërë i përzin kantarët edhe përzin hesapin përse. Dhe pra që një pjesë e njerëzve nuk din me thonë elhamdulillah, se nuk din me vlerësu. Se një gramë altan është pak, ma ka shumë vlerë. Qerat janë me tunelata, a mos kam vlerë. E na kemi imanin që është altan, jo altan po diamant. Edhe na as dina me thonë elhamdulillah, që se adina vlerën, a është e vogël. Ama është shumë ka vlerë, ndu një e në hivet. E pra që ka fjallë që jeta e tonë, dhe unë janë shumë sfarta, ka njerë njeri nuk di me posabë, ka njeri gabon e nëzitonë, edhe ankohët, edhe hu pësabë. A realisht është që në veç me thonë, elhamdullu Allah, elhamdullu Allah. Allah, shumë ma shumë në ka dhonë se në ka marë. Ishte njeri për muslimanve të hershëm, më një luft për luftëve. U plagosë. Edhe ju bëllë gangrene, përpora s'ka posë terapi porta, edhe si të plagosht, se edhe godon plagom nja, edhe shëndohet në gangrene. Se merë infektim edhe infektimi pasë shëndohet në gangrene. Edhe du t'a prej komën. Pa, prej, ma mirë me prej komën se merë, dek prej. Ja amputu në komën. Tha, si dhe me na, di në më thonë, ngushlime t'i dhonë, atën e kaluar qoftë, gjeqë mi shosën. Ta elhamdullahu Allahut,
Sa 4 gjymtyri kom pas, një ma ka marrë 3.000 kalas. Qasje pozitive. 4 i kom pas, 2 tur dikon. Një ma ka marrë 3.000 kalon, ma shumë kalon se më ka marrë. Elhamdulillah. Ta ma me bërë në operacionet dhe ju forcuhe, për i vinë lajmi. Ta të ka vra djallin luft. Ta elhamdulillah Allah. Ta 4 gjemi kom pas. Ta një ma ki marrë 3.000 kilon. Ta elhamdulillah Allah. Si ki marrë ketë. Se ketë mund është me i marrë. A keni po të rase që kanë dohë të na këto. Ja njësë për në grupin në grupet me orë me kërë. Halo pa i në maqëni. Në Sërbi, bon aksident. Ketë kërë i vlesi. Ketë familje. Mund të Allah, për të rrallat, nuk është. A ne kishka tha, elhamdullë Allah. 4 djemi këmë pas, një ma ke marë 3.000 kilon. Ma shumë kilon se më ke marë. Edhe kjo e bën shpitin e madhë. Edhe ki njeri pasaj, nuk ka qka e nalë këtë. Nuk ka njeri ma optimist, nuk ka njeri ma pozitiv në botë. Ketë dë njoja, të rrë ati, dhe më honë, majnë energji për ti. Pi imanit fort që ka dhe të mirë që ka. Allah në botë të gjera. Ju e dini, a fësada është imam të gjemje Murat Pashës tonë. Dhe... Djemë tëri janë to, sigurisht ju njofin a fësavi. I falë namazet me hakë me vazhdimisht. Bilëm kanë herë kur venë, dikush hapanësës me falë akshamin në Murat Pashë, habitet se a fësit ka një faqe, dhe zënë. Se akshomi zakonisht e falin shpejt edhe shkurt. E kur e falin një faqe, atë habitin namazin dhe më zdoj janë cilë. Allah i rujti, Allah shtenë. Dhe kjo është rahmeti për e qëtë për shkupi. Gjamia tonë më ngjallë, du më thonë sërneti i falin së namazëve me atë. Në normalisht du të më kënë një hafëzi i forë, sërë me falin me atë. Po, pak është zarmet është. E ja ka kushtohu jetën Kur'anit. Nuk pa nasi i pun tjetër dhe shkuran. Ndesh namaz Kur'an, ndesh me talibe Kur'an dhe... Elhamdulillah, Allah isha Allah për jetër e qëtër. Sa biti, kush kini dar në fës? Sa i vëqë? Ka dhe, ka dar në fës, në okon, një gjë kemi pas, dhëndira të Allah e Findis okon, i dizi Findia. I dizi Findia. Një gjallë ka pas, futbalere ka pas, një Suleiman, belke i kemi njofë Suleiman. A fëzë? Ha? Sula, baba, e njërë, gjallin e përshë. U bejdullaj. U bejdullaj. E së kënë hafëz po gjukë, do të atë Allah e finë njësë, kënë? Po, da, ma është, ka punë, ma është. Ka qitë hafëz në vajgjë. A i fiton se vapin të anë, se vapin e talejbeve të tua. E në generat më hafëz Alina, ja. Kush? Hafëz, i dyzë e fëndje. I dyzë e fëndje, sa është? E plehë kërë shka të zikë një atë, dhe me i. Me i vjesht. Së në lajke, vendosti më po hapëza jo, për i parë gjenë. Këna morë vesh ashtu që i ke vendosti. Zabi, ama, ju shumir veç me këtë nipin të ujë. Jo, njërë është, së sërë është. Ka vëna në, në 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 në. Po ja për t'i jam e ka ndihë për t'a me. Dhe më derojnë sa i ndihë. Allah razi i pofti, shumë Allah shpikë. E pak një Allah, edhe janë i se afrëzbetin e me e lakë. Në atë shkoj kërë, dhe më të. Ka për njetin e ka bërë, ki shumë Allah. Zatë një badetin me... Ma vëzamir u ka ndzeh shumë. Ha? Ma vëzamir ka ndzeh shumë, ta shofë në ta shumë të dalin. Inshallah, nga fëza më jashtë pëtot, kjo ka nëzhe dhe plasët i shka. Allah e shpërlejt. Amen, Allah razi ka, zotë i dha që mjëre bëje qëtë, falim dhe se të juve, isha Allah për ne. Nga fëza me së këmi pas problem, një e po, super. Allah e rujtë. Allah i mi knash në fëza me, që të tre dit, janë konë momente, shumë të lezeshme, nuk didin. Bisi dhe shënë gjekë është detov, është një gjallë hafëz Omeri, të më lama mudje ka po hafëz lëkin, u qenë më abejti dhe në ekshë pa dhe në Facebook edhe sen, ishë përqi shumë, se në të topë nuk i bëjnë që të të mdoja, e bëjnë miftyni atje e provimin, asë gjemat, asë njerës, asë... Kjo është shumë diska...
Shumë fukarolla ishi si thonë. Kjo, a kjo që ndodhi këtu te natën shku bën shku bën. Bëre me vllahën publik me ta dinë dhe me të bëjë ta shijojnë. Edhe për fëmijë si do të sport mëse, do të vazhdim asaj një ri ja kënaqë valla, ja kënaqë. Inshallah Allah do të nxitë ata me vazhdimin. Apo sa mirë të i bën shok më shok. Vazhdon, kjo është problem. Inshallah vazhdon. Edhe kam bindje se kam me vazhdu inshallah. Armëria këti është, mbas mu këti dhe tjetë, inshallah. O, pasabi, ju e dini këta kanë shumë vlerë, ju kanë juve. Kanë kush i mëson, ka kush ju kallëzon. Edhe për me mësu hipzin, edhe për me mojtë. Vesh juve të bingu këta, si t'ju ngojnë, dhe dhe kërë. Na për para s'kimi pasë, bënda. Po, që s'ka pasë. Edhe kështë... Para 52 s'ka pasë. Edhe kështë të dohë të akonë, që është të fërë s'ka pasë. Kur gjo? Me emrinë më të hoqëzarë të plesë, që nga fëzatë sanin, nga fëzatë shabajnë, nga fëzatë... Që atinave nga mërë më ato. Dishmi më kabre kundojshmi, gabojshmi... A s'kish kush me t'kori gju, kush me t'ka... A televizija si kur qështi kje, jo Arap i ngjon, jo Turkina i ngjon... Nise ka të sa kur anki? Sa t'dush kje, atyre s'kishe. Kjo ishte me band të ashtu, berem një trak, e ngjo ishte pyy, kur... Qishte kitë kode e lukë, qishte. Nëse atë jam, se në marë ndajti është, veç Facebookin, gjysë Kur'an, lezat gjysë në Facebook edhe një fisë më ambejti, a pësë bërë është. Po mëse të përkënu se jam të samejti, mëse. Kënosi dushti, veç nëse e këna. Po, inshallah. Ma juzin a vëzabi? Kënë e të meshtu vërbis? Selam alikëm. Në sot. Ali, në se e të jashtë, ali. Më të pëshku. Ali. Ti kuije. Dizava do sol. Pa shao. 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 Pa